qështje ndërët dëshmorët e kombit. Javdi! Ishte jam darojnë dëshmuar. Davdi. Davdi. Ditën e flamurit nderojmë dëshmorët me një minutë pjesëtje. Ndero! Lavdi! Lavdi! Lavdi. Nderuar të pranishëm, nderuar antar të kuvendit komunal të Vitis, nderuar nënkryetor zotë Jasen Aliu, drejtor të drejtorive, nderuar komandant stacionit policor kolonel Afrim Alili, kryetari i shoqatës të burgosnjëve zoti Gjevat Haziri, Abdul Bajrami, kryetari i veteranëve të luftës UÇK-s, antarë të familjeve dëshmorëve, deputete e nderuar zonja Milind, përfaqësues Bashkisë Islame, zoti Samet Hoxha, të gjithë të pranishëm që jeni këtu, qytetarë të komunës Vitis, përfaqësues të partive politike, sot jemi mbledhur në këtë seancë solemne, seancë festive, në ditën më të shenjtë, ditën e flamurit, ditën e shpalljes e pavarësisë së Shqipërisë. Jemi në muajin nëntor, në festat e nëntorit, në festat që lidhen nga nëntori pari Skënderbeut, në ditën e flamurit 1443,
Nëntori 1912, kur Ismail Qemali me shok shpalli pavarësinë e Shqipërisë. Nëntori i ditëlindjes komandantit legjendar Adem Jashari, që me 28 nëntor 1955, dhe dalja publike e UÇK-s në nëntor të 1997 në varrimin e mësuesit Halit Geci. Nëntori është fest, nëntori është fest që i ka bashku për herë shqiptarët dhe i ka orientu shqiptarët drejt të ardhmes. Festat e nëntorit janë festa për herë të krenarisë, sepse fillet e lirisë, fillet e glamurit, fillet e ardhmërisë së vendit janë orientuar në nëntor. Dhe për këtë dhe për këto gjithë të festa që na lidhen në nëntor. Kontributi më i madh i gjithë veprimtarëve, i gjithë dëshmorëve, i gjithë herojve që kanë dhënë gjakun, i gjithë martirëve të kombit, me shekuj, me gjenerata të tëra, kanë sjellë domthonë nëntor të merradh. Dhe shqiptarët janë krenarë për herë në nëntor dhe festojnë me krenari. Ne duhet të jemi mirënjohës për gjithë ata figura, për gjithë ata që dhanë jetën për këtë ditë. Duhet të jemi mirënjohës edhe për presidentin historik Ibrahim Rugova. Duhet të jemi mirënjohës për veprimtarin më të madh të qasjes kombëtare që sakrifikoi Adem Demoçin. Duhet të jemi mirënjohës për gjithë burgosit që me mundin e tyre, me djersin e tyre, mbrojtën flamurin në për burgjet të ndryshme serbe. Duhet përkujtojmë këto dita edhe demonstratët e 68-ës, demonstratët e 81-ës, vazhdimësin e gjitha korave që nuk u dërzun dhe për herë që ndruan besnik pran gjakut, pran flamurit, pran shtetit, pran lirisë, dhe sot ne gëzojmë. Sot në këto festa na mungojnë edhe erojt e luftës, na mungon edhe presidenti Thaçi, Jakub Krasniqi, Recep Selimi e Kadri Veseli dhe shokët të tjerë që padrejsisht po mundohen të dënohet edhe një luftë e shenjtë që sot dhe më thonë e gëzdojmë lirinë edhe të Kosovës. Të nderuar të pranishëm, andra shqiptarve është edhe të një nëntor tjetër. Edhe një nëntor që e presim, sepse shqiptarët e kanë një këmbë, një gjumë, një flamur dhe duhet ta kenë një shtet. Dhe Bashkimi Kombëtar është i pashmangshëm që është ëndër shqiptarëve, edhe një nëntor që duhet domosdoshmë së shpejti vinë. Këtë ditë duhet kujtojmë dëshmorët, ne institucionet, ne qytetarët e këtij vendi duhet punojmë me ndershmëri, duhet punojmë punë më të mira që ky vend të ecë përpara, që ky vend zhvillohet më mirë, që ky vend të ecë domethënë krahas vendeve më të zhvilluar të botës. Kjo është obligimi juën, obligim qytetar, sepse flamuri gjithi bashkan dhe rrëth flamurit të përbashkuar ku fillon edhe himni kombëtar, të regon që gjithi jemi, duhet jemi të bashkuar rrëth qëllimit, rrëth të armës e këti vendit. Dhe më për këtë, më shumë ti duhet të falenderohen, gjitha të që kanë ndërbu, mirë për lavdi e përjeqme është për ata që dhanë jetën për këtë vend, dëshmorët e kombit. Lavdi i dëshmorëve. Ftoj nën kryetarin e komunës, zotin Hasan Aliu, të merr fjalën. I nderuar i kryesues i kuvendit komunal, nderuar këshilltar, ekzekutivi i komunës, deputete e Parlamentit Republikës Kosovës, përfaqësues të veteranëve të luftës, përfaqësues të organizatave të dalura nga luta, familjeve të dëshmorëve, shoqatës burgosë në politikë, përfaqësues të policisë, kapiten Afrim, përfaqësues subjekteve politike të cilët sot jeni këtu, të nderuar vëllezër e motra, qytetarë të komunës së Vitisë dhe ju të pranishëm të tjerë, pjesëmarrës kësaj seance solemne që përmbahet për nderë të 28 nëntorit, ditës së pavarësisë Shqipërisë dhe ditës së flamurit kombëtar shqiptar. Jemi sot këtu së bashku për të shënuar një datë shumë të rëndësishme për kombin tonë,
e cila sot në ditën e saj festive është e veshur me petkun festiv, pra me ngjyrat kuqeze, flamurit ton të qmuar. Në këtë son solemn sot po kujtojmë 28 nëntorin si një nga ngjarët më kulmore historike për kombin ton, kujtojmë këtë fest të madhe të pavarësisë së Shqipërisë, për të cilën paraardhësit tan kanë punuar shumë dhe për të cilët u dha një sakrifice madhe. Në këtë datë historike pas festës, ne duhet të kujtojmë sakrificën, të punojmë për mirëqenien të gjithë qytetarëve kudo që janë. Kjo festë tokas tërgjyshore të shqiptarëve i gjendë të ndara, për kombin e tij e gjendë të bashkuar në dy shtete shqiptare, si dhe të bashkuar në mban botës dhe krenar për kombin, kulturën dhe gjuhën e bukur shqipe. Dy shtetet tonë të pavarur janë faktori rëndësishëm i pasjes dhe stabilitetit në Ballkan. Në këtë përvjetor na kujtojmë edhe sakrificën e atyre që dhanë jetën për lirinë e kësaj toke, por edhe ata që një jetë të tërë ja kushtuan duke punuar për të mirën e popullit dhe të atdheut, pra për të qenë të lirë dhe sovran. Në këtë ditë ne përkujtojmë edhe ata që më 28 nëntor 1912 shpallën vetësinë e Shqipërisë në krye me Ismail Qemalin. 28 nëntori është festë që ka bashkuar dhe do t'i bashkojë shqiptarët për ujtjen e vlerave kombëtare dhe historike si një aset i qmuar e një kombi që ka vujtur pushtet pas pushteti që të jetë i lirë në trojët e vetë. Të ndëruar të praneshë. Sakrifica shekullore e kombit tonë na obligon se cilin praneshë që të ndërtojmë dhe ruajmë me dashuri shtetin dhe shoqërinë demokratike, ne kemi obligim moral dhe amanet të parve tonë që të ruajmë vlerat tona kombëtare, gjuhën, traditën, simbolet, dhe gjithçka që është pjesë e kombit tonë dhe që frymon Shqip. Ne duhet të punojmë me angazhim maksimal dhe të bashkuar, duke marrë si urdhë rrëfyes atdhëtarët dhe luftëtarët e lirisë dhe të përcjellim brez pas brezi dashurinë dhe sakrificën e popullit tonë që të arrijë mohet më të larta të shoqërisë globale. Të punojmë bashkarisht ashtu siç na dha amanet figura ndritur e kombit tonë, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, për të vazhduar me pas si Adem Jashari, Ibrahim Rugova dhe atdhëtar tjerë, por asnjë pa harruar edhe ushtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Andaj me lejoni që në emër të institucioneve komunale, të vitis dhe në emër të gjithë qytetarëve të juroj ditën e pavarësisë së Shqipërisë dhe ditën e flamurit kombëtar shqiptar. Zoti i bekoft shqiptarët kudo që janë, zofti i bekoft miston. Ju falënderit. Në emën të shoqatave të dalur nga lufta, ftojmë zotin Avdil Bajrami të merr fjalën. Zoti nënkryetari i komunës, zoti Hasan Alia, me qeverinë komunale, kryesuesi i kuvendit, zoti Bekim Aziz, bashkë me zgjedhjet e popullit, në ansamblinë komunale, deputete e Parlamentit Kosovës, doktor Arsim Ademi, liter lokali Levizjes vetëvendosje për viti, përfaqësues të familjeve të dëshmorëve, zoti Xhevxhet Ademi, invalid e veteran të UÇK-s, përfaqësues bashkësive fetare në viti, zotri Husamedin Efendi Hoxha, kryetari bashkësisë islame për viti, e imat, skoka këtu, nëjse, ushtria skoka këtu, komandanti policijës, zote Afrim Halili me rështerin Daut Aliu, gjyqi skoka, media, përmes ju, urime dita pavarësis dhe flamurit, urime të gjithë familjarve të dëshmorve, urime të gjithë atyre që punuan dhe sakrifikuan për liri, pavarësi dhe flamur, urime gjithë popullit shqiptar kudo që ndodhet në botë, lavdije për jetëshme gjithë dëshmorve martirëve të kombit shqiptar gjitha periudhave shërimtare. Faleminderit. Të nderuar të pranishëm, duke i uruar festat e nëntorit, ditën e flamurit, shpallën e pavarësisë së Shqipërisë, ditëlindjen e komandantit legjendar Adem Jashari, gjithë juve të pranishme, gjithë qytetarët të komunës së Vitisë, po e mbyllim këtë seancë solemne duke vazhduar me omazhe në orën 10 të varrezat. Faleminderit për pjesëmarrjen.